statutit asociacionit. Thënë të drejtën, unë jam habitur që në fillim, kur kam filluar negociatat me qeverinë e re, tonën, se kur kërkoj një draft statut për asociacionin, unë kam qesh në base me vete në i herë, përse nuk ofrohet drafti i asociacionit tonë që kemi. Tash aktualisht, është një asociacion që është një OJQ, që vepron mirë, arsyshëm, racionalishtë, koordinohen bashkë me zveti komunat, dhe kaq, dhe ishtë, do të ishte mirë që ky draft, ty qojnë të avonin, dhe ja, ky është drafti, që mund të abëjmë edhe një asociacion tjetër të ngjashëm me këtë që kemi, dhe në base, këtu do të ishte vepruar pakës më ndryshe. Por, nuk u veprua. Dhe pastaj hynë në loj të tjerët për të na bërë drafte pas draftit, dhe kur tjetri ta bën, asnjëherë nuk bie ta bën. Dhe kjo është e kuptueshme ku kemi arritur. Po, a mendoni se është e qelluar që gjithë ky prolongim, domethënë që të mos bëhet një hap i parë, kemi qeveria e Kosovës ka një plan për sekuencim të marrëveshjes, sipas cilit të dyja palët do të veprojnë. Në këtë rast nuk e dëshiron asociacionin të parën, duke pretenduar se njohja është ajo thelbi, shtylla, baza vetë marrëveshjes. Realisht, ajo që do ta kishim dëshiruar, është që vërtet ndodh njohja dhe pastaj bëjmë asociacione. Por në fakt, nuk e di si ka shku procesi procesi i negociatave dhe jam pak këtu, pa një ritmi aftushme për ta shpjeguar të gjë, por në fakt, asociacioni, nëse dikush të 13, dikush 15, ajtë mund do të ndodhë. Dhe për fatin ton, të keqa për të mirë, do të shpjegojmë, ose do të përjetojmë më vonë, në këtë marrëveshjen e Bruxellit dhe të Ohrit, që se di au shikua me kujdes, shkronjë për shkronjë, jo resht për resht, e fjalë për fjalë, aty ndodhi thuhin një marrëveshje. E di mbash, besoj, e di në opinionin qytetar që ka një hori për këtë gjë, që marrëveshja duhet nënshkruar, duhet firmosur. Kjo ishte një ujdi e deklaruar nga të dy anët që do bëjmë këtë, do bëjmë atë, në fakt nuk ishte marrëveshje. Marrëveshjet kanë firmën. Dhe unë habit shabile ka herë edhe me mediat kur i thoshin marrëveshja që ndodhi në Bruxelles në orë. Çfarë marrëveshje ndodhi? Kush nënshkroi aty? Kush vuri firmën? Por megjithatë e morat emër marrëveshje, në fakt ajo ishte një ujdi deklarative dhe tash po ndodhin këto gjëra që në fakt se ka obligim askush sepse s'ka vu firmën. Dhe tash bën lojna nga njëra anë nga tjetra. E dihet nga kush bën më shumë, sepse nga ai që ka fuqinë më të madhe dhe thjesht do të vul loj këtë pakicë kombëtare serbe që kanë në Kosovë dhe që të na trazojnë ne, që është dinë të na trazojnë momentet caktuara. Pa nuk është kjo një lëshim edhe i vetë ndërmjetësuesve ndërkombëtar. Pasi që kemi bëjmë me dy vende që edhe kur vendosin firmën, është vështirë që të zbatojnë marrëveshjet. Po, është vërtet, po në fakt, po të ishin më këmbëngulës të dy intermediatorë, ndërmjetësit ndërkombëtar, gjithsesi gjërat do shkonin më mirë dhe më me vendosmëri. Por në fakt, e kemi pa bashkë se si ka shkuar. Do të kanë shkuar për të takuar, për të bërë fotografi, për të bërë ndonjë fjalë, për të bërë ndonjë laf, në fakt, ajo që ka qenë e domosdoshme për qenë e materializuar, se këtë takim u realizu kjo, në tjetrin kem synim të realizojmë këtë tjetrin, nuk kemi dëgjuar ndonjëherë. Kështu që këto gjëra janë bukur shumë prolonguara që janë të dëmshme për ne. Që nën kupton se do të nevojitet një marrëveshje e re për zbatimin e asaj ujdie. Sipas të gjitha gjasave, një marrëveshje tamam marrëveshje me të gjitha përmasat dhe konditat e një marrëveshje për të ecur përpara, por ndryshe nuk di me ujdi